vazhdojmë tani me pregaditjen. Së pari do I pregadisim perimet. Unë këtu kam bërgoti, 4 patate pak më të mdoja dhe 2 karota. Së pari do I pastrojmë nga levoret. Tani do vazhdojmë që t'ju japim formën. Formën mund t'a jepni gjithmonë si pas dëshirës së juaj. Unë do I bëj në këtë mënyrë. Vendoj patate njëherë në dysh, pastaj në katër. Kështu preduken të gjitha zarzavatet të coptuara në një tepsi borxham. Do vazhdoj tani që të pregatis lyerje. Në një pjatë kështu më të thellë, kam shtuar 100 ml vaj. Këtu do he një lukë të qajt kryp. Gjysëm lukë të qajt piper të kuq. Si dhe gjysëm lukë të qajt origano. Do I përzjen mirë me anë të një brushës. Tani do I fusim në furrë të nxehtë, 200 gradë, duke I pjekur vetëm për 20 minuta njëherë. Ndërkohë që patatet do piqen, ne do vazhdojmë që t'i formojmë edhe qoftet. Në një enë më të thellë, do na nevojitet 500 gram mishviqi I bluar. Në një pjatë tjetër, kam bërgati 3 lukë gjele, tërmija buke ose prezla. Tani këtu do shtoj një gotë të qajt me qumësht ose 100 ml. Do përzijem pak sa të trashen tërmijat e bukës. Në këtë mënyrë të pregaditjes të tërmijave të bukës, qoftet e juaja do dalin me vërtet më të mira se dhe ato të gatshmet. Tani I hedhim mbi mishin. Tani të mishi do hedh edhe një vezë të plotë. Një lukë qaj kryp. Një lukë qaj piper të kuq. Si dhe gjysëm lukët e qajt piper të zi. Tani me anë të dorës, do vazhdojmë që ta formojmë brumin. Tani do vazhdoj që t'ju jap formën qifteve në një enë kam shtruar pak vaj, që mos të ngjite, ashtu do I bëjmë edhe duart. Tani nga brumi I pregaditur I qifteve, do formojmë topat e vegjel dhe do I vendoj njëherë këtu, dhe do presim për patatet derisa të skuqen. Vazhdojmë I pregatisim të gjitha kështu në të njëjtën mënyrë. Patatet I lash fiks 20 minuta në furrë, pra janë gjysmë të pjekura, ende si janë pjekur. Përmbi, do filloj që t'i rendis qoftet e pregaditura. Tani, do I kthej përsëri në furrë të nxehtë, edhe për 20 minuta tjera. Tani, do e pregatisim edhe lyerje e kësaj drekje. Do na nevojitet 250 gram kajmak. Në një kështu më të thellë, do e hedh njëherë kajmakun. Tani, mbi kajmakun, do shtoj një gotë të ujit 200 ml-she me ujë të ftoftë. Nëse keni të vështirë për të gjetur kajmak, mund ta zëvendësoni edhe me hopla ose ajk për gatim. Por që me të vërtetë, nëse mund ta gjeni kajmakun, do merr një aromë komplet ndryshe. Do përzije mirë, derisa të përzijet dhe të tretet. Tani pasi që janë skuqur edhe qoftet, do të mbi, do e hedhim kajmakun e pregatitur. Gjithashtu, do shtoj edhe 100 gram kashkaball, të cilin e kam bërë në rende, pa 100 gram, unë mendoj se është mjaftueshëm. Duhet kështu të fokusohem që të shtoj pak më shumë për mbi qoftet. Duhet nga pak magdanoz, thjesht për të dhënë pak ngjyrë dhe aromë. Tani do e kthej për sëri në furrë të nxehtë, edhe për 10 deri në 15 minuta tjera.